Mbrëma, se filluam falni, po realisht jam shumë përqendruar këtu, se jam në mes të një ekuacioni shumë të vështirë. Meqense dëgjova që Big Brother 3-shi ka përfunduar dhe kasti është i gjithë gati, unë dua me patjetër të di se cilët janë persona që do futen dhe si të po e bëj këtë, po e bëj nëpërmjet të ekuacionit, duke qenë se kushdo që ka qenë në këtë emision dhe ka dhënë përgjigje, do futen, s'do futen. Se puna është që ata që na kanë thënë jo, po një jo kështu të prerë të fort, Lorenci, Sabiani, Bjordi, i pam në Big Brother. Këto po, thanë që do futën dhe u futën, ndërsa këta janë ata që kemi pasur së fundin dhe kanë thënë jo në mënyrë automatike. Po si kur ti jetë bërë propozimi dhe ata t'jenë të këtreshi, si do e zhidhën këtë ekuacion tani? Kush ma zhidhë mua këtë ekuacion? Mua nuk më se gjumi natën. Aldona! Hej! Joja! Pa, erdi Joja, po ti... Shaboni këtu. Pa shemin tim dhe thësh që për spekuloni. Si? Mos... Do futu. Mos për mendojnë për vitin tjetër? Jo, mos për mendojnë ti. Po... Unë jo. Unë po mendoja për ata që do futen të këtreshi, se kam dëgjuar... Unë jo, për po deshemi që u bëna ekspert, mund të të ndimoj. Digjë? Ta se djoj mjerë. Mi lërë ti mendoj. Mi lërë ti shof njerë. Këto janë opcionet, o? Po, këto janë opcionet. Lutem se duat i kemi ekskluzive të dalin e natër në ulonën. Bjordi thot, personajit që do t'jem pjesë e Big Brother 3-shit. Asnjë nga këto. Si asnjë nga këto? Asnjë nga këto, jena. Po, pse i diti kush janë ata tjerët? Ha, do mi thuash. Do mi thuash. Hajde, do ikim të flasim, do mi thot. Si që kuptuat nga fillimi i emisionit, sot kemi të ftuar një ndër personazhet që ka qenë shumë në qendër të vëmendjes këtë periudhë, sa për Lajmë Roz, sa për pjesëmarrjen e tij në Big Brother që na gënjeu para më shumë se një viti kur ishte i ulur këtu dhe na tha, "Unë aty brenda, kur?" Sa për faktin që është një ndër regjisorët më në zë dhe sapo ka përfunduar një sezon të ri që ne do kemi mundësi ta ndjekim në vjesh, por për të ka qenë shumë intensiv të serialit Hot, Bjordi Mezini. Faleminderit që jeni në Hajde Flasim, siç quhet kjo pjesë e emisionit, ku ne do flasim. Faleminderit që më ftove. Gjëre gjatë. Po. Mos më rrisi serioz një herë e para. Po. Dil në identitet. E di që je i lodhur në fakt, sepse pak. Keni mbaruar prej pak xhirimet që kanë qenë shumë intensive. Po. Më trego pak si shkuan. Nuk më duket e vërtet që mbarua. Me thënë të drejtën, patëm një 45 ditë që kështu. Fjalë intensive është eufemizëm, do të thonë, nuk e përshkruan intensitetin e vërtet të gjirimeve. Them që bajti mirë, më duket mirë pak të puna ime, regjia më duket më mirë. A është interesant? është serial tjetër këtë vit edhe mendoj se do vi diçka interesante. Pse tjetër, në ç'kuptim? Është serial tjetër, është në frym, në dram, në regji, në shumë gjëra është një serial ndryshe dhe jam shumë krenar. Por çka ka ndryshuar? Ka ndryshuar skenari, është bërë pak më i fort. Më Netflix? Kjo fjala Netflix. Se kjo po pra prandaj të them, se janë gjithë, çfarë do lloj prodhimi shqiptar që bëhet, shoqërohet. Netflix është thjesht një mënyrë për të parë diçka. Nuk cakton kualitetin ose linguazhin që ti do përdorësh. Tuk e ne ka ngel kjo për Netflix. Unë gjiroj gjithmonë për Hollywood. Në sensin që bëj gjithmonë maksimumin. Nuk mendoj as Netflixin, as Prime Video, HBO maksimum. Po, për Hollywood pse gjiron? Në sensin që... Se ke ndonjë qëllim, ndonjë synim, apo? Po, sigurisht synimi i çdo kineasti në fund të ditës, besoj, është ajo Mekka, ajo Hollywoodi si koncept, më shumë se sa arritje gjeografike. Jo, ne për këtë po flasim, domethënë që ti e mendon si një gjë që pse jo, nesër pas nesër mund po, patjetër. Ti përkasesh? Patjetër. Për atë punoj. Po punoj që të bëhem më i miri që njoh në këtë gjë, edhe
nëse kjo do më çoj në nivelet më të larta, nëse nivelet larta e quhen në Hollywood, pse jo? Si punon ti për të bërë më i miri? Punoj shumë. Nuk kursem, jap çdo gjë. E kur them çdo gjë, do të them çdo minutë jetës time kur filloj një projekt deri në fund. Prish çdo marrëdhënie familjare miqësore që kam. Okej, okay, okej, okay, sa e prishe, sa e ndrish, po. Studioj shumë. Dhe të kushtohem, mundohem të... Edhe futesh në Big Brother. Po, kur kam kohë të lirë, kjo është gjithë problemi. Mos më lini kohë të lirë se bërë do të që ndrojmë pak të lutem, po, sepse që ndrojmë sigurisht. Ne jemi takuar mbas e ke dalë nga Big Brother, po shumë kshu kalim ti nëpër evente dhe unë me të vërtet jam kurioze të ndi, sepse duke të të njohur, duke të të njohur që në eksperiencën tënde të parë në Big Brother. Shëndeshe. Duke të të pasur të ftuar këtu dhe duke të të pyetur dhe duke marrë përgjigjen tënde që jo kur, ishte me të vërtet surpriza më e madhe, nëse këdo do të prisja aty brenda, ty realisht nuk do të kisha pritur kur në shpinën e Big Brotherit. Çfarë ndodhi? E din sa shpejt ndodhi. Deri, le të themi, 48 orë para se të futesha, isha prapë me atë e jonë. Që po të thoi aty, që i thoi a gjithve, që është... Ndodhi që... Dikush më futi dzidzat, si me shaka. Unë kisha disa probleme në lidhje me angazhimet e mia në atë periudhë, se kisha gjithsesi Amosin brenda te Bigu që më vënoi de facto fillimin e xhirimeve. Dy producentët e mi ishin akoma duke përfunduar dy projektet e tyre dhe unë ajo xhixa që më futu në vesh, ajo idea e vogël u transformon në një ide e vërtet dhe në ato orë çfarë bëra? Thjesht testova tek njerëzit, pyeta disa njerëz, po sikur si e sheti një rikthim, si e... Nuk po them që po e mendoj, po i thoja pyesja njerëzit. Edhe çdo njeri që pyesja, e shifja tek sytë e tyre një shkëlqim që i ndryqoni sytë, me vërtet, më thonë një gjithë, me vërtet, do futesh, futu, po, shumë bukur, në kamër madhe, ishte, ke çdo njeri që pyesja ishte në gjithë, po futu, po futu, po futu, po futu, se... nuk e di, ma dha një moment, dhe thash, ko kam, pash casting, deri në atë ditë, e thash, ok, është një shtëpi që unë mund të përballoj, ishin gjithsi të çmendur deri java e dytë, edhe mbi gjitha, kur futa unë, Luizelli nuk ishte aty. Pra, unë po futesha në një shtëpi që më duk shumë komode për mua, më duk një... Thash, ok, janë shumë gjëra që po shkojnë drejt pos, hajde ta befasoj vetën time dhe... Thash po. Erman me mashi që atë, kur e pyete? Qeshi. Edhe... Më tha... Me mendoj një moment e më tha... Pa futu, futu se... Edhe i kishte... Po marron të një film edhe... Më duk si kur më shumë do të më angazhon të me diçka, po nuk e mendoj shumë gjatë. Më tha futu, futu bro, si e ka i. Futu knashu, qke, më kem bështetje. E këshu. Producenti tjetër nuk e mori shumë seriozisht tani, në fillim. Por edhe më tha po, një moment se tha, ok, është edhe Amosi, ti nuk dërish sa Amosi, kështu që... Hajde futu, që të intereson. Pas taj, kur e mori veç e po futu shumë e vërte, a po që po bëndë se kipë seriali, në kemi këta. Ama, i tha, hajde, të një mora, e mora për sipër, po e bëj. Po Analika qarta? Analika për hyrje në Big. Po për hyrje në Big. Nuk është se ishte shumë dakord. Po pse më pyet për Anën edhe jo për... Po pse po i marr gjithë me radhë, atë pyeta për Ermalin, për producentin folje vet, tani do pyes Anën, Inisin, Megën, gjithë me radhë. Inisi ishte shumë dakord. Po ishim te Ana njëherë çfarë tha. Po. Ana ishte... Nuk ishte shumë dakord. Po pse? Po. Nuk i pëlqen si format. Se në atë kon fakt të folje dhe që Ana vet mund të futej në Big Brother, po. Po, fol. Po, nejse. Nuk ishe dakord? Nuk ishe shumë dakord. Okej. Po mami? Mami shumë dakord. Me vërtet prap? Mami shumë dakord, sepse... Ate do në jo që të më shohë 24 orë aty. Shë lumëtur. Për më shumë për ate. Tani që dole? Do me thënë tani që dole. Në basi dole, se u bënë sa muaj që dole. Si e vlerëson ti ato eksperiencë?
si shumë shpesh njëtën time, u gjenda në vënje gabuar në momentin e gabuar. Si të thash, unë u futa duke logaritur një shtëpi që për pak ditë dhe bëj një shtëpi tjetër. Unë u futa natën që Luizi ishte në spital. Kishte 2-3 ditë që kishte plasur ajo çështja e spitalit, smundjes. Dhe jo që kishte dhënë deri atëre përshtypjes të një lojtarit pa më poshtëshëm, por gjithsesi ishte personazhi deri atëre më i fortë edhe atë ditë ajo duk jashtë loje. Domethënë u kryqëzua fillimisht dhe unë ku përmeresha me përgatitjen për futjen time, po e ndiqja këtë çështje në këtë kështu me këtë tendencë, duke që i do dilte. Kështu që thash po futem, nuk po shifja ndonjë personazh tjetër, mendova Oltën, sepse është personazh, edhe kam edhe Mikesh, edhe mendova gjë më vështirë të brenda dhe jetë marrëdhënie me Oltën, se do kemi mënyra të ndryshme. U futa. Dhe fenomeni rezultoi të kundërt. Luizi u bë Luizi atë ditë. Ero kombëtar. Edhe ne aty brenda nuk e kuptonin. Do të thonë javën e parë na u deshën një 2-3 drone që të kuptonin çfarë po ndodhte. Prandaj them isha në shpinën e gabuar se në momentin që u konsolidua ai si personazh, si hero, jashtë unë e pash që loja ime nuk ajo do ishte nga fillimi në fund edhe po e kuptoja se jashtë po pëlqej një lojë tjetër. Edhe aty thash ok, ja futa pak kot, nuk ishte edicioni im, se nuk është ky edicioni ku mund të dalin pa ose ku loja ime mund të krijoj situata kaq bombastike. Çfarë mendon ti që mund të kishe bërë? Çfarë plani kishe ti në kokën tënde nëse nuk do ishte ndryshuar situata në këtë mënyrë me Luizin? Kam përshtypje që do unë vetë do kisha më shumë vullnet të bëjsha faktorat i brënda, sepse në momenti që kuptova cila ishte tendenca, unë automatikisht u të roqa pak nga loja, u të roqa pak nga entuziasmi, më ra pak sepse nuk po kuptoja mënyrën e duhur për të luajtur. E dija që kjo thjesht tjesh vetja jote nuk mjafton të më, ka ndryshuar formati dhe kërkoni një lojë më teknike. Dhe arrita një moment që thash, ok, duhet testoj prezencën time këtu brënda, nuk unë triktu edhe 2 muaj pa e ditur se që po bëhet me muaj jashtë. Nuk unë triktu si djali mirë edhe 3 muaj dhe pas të rezikoj të dal një avë para finales kotë. Pra, sa po e pash, sa po më da mundësia, e shfrytëzova për të testuar. Edhe bëra gjë më të mirë që e kuptova që kaq ishte në atë moment për mua, se më shumë se kaq nuk mund t'ipja. Mundet edhe, sepse situatat atje ndryshon gjatë gjithë kohës, sepse pati momente që shumë personazhe që nuk pëlqeshin, pastaj patën një ngritje, ashtu siç patën të kundërtën. Dola mirë në sensin që nuk ishte nuk pëlqeva. Pëlqeva, nuk pata ndonjë kritikë. Urrejtje, le të themi, siç patën shumë personazhe. Jam, po, kam qenë me fat se gjithsesi jam vlerësuar për atë që jam, për karakterin dhe paktën qetësinë. Ti je Bjordi, ëh, dhe kam përshtypjen se Bjordi nuk urrehet kurrë në Shqipëri. Ska thjesht je penduar, më duket diçka e futur. Jo, nuk jam penduar, jo, nuk jam penduar sepse gjithsesi pata intuitën që ky ishte një edicion, siç ishte edicioni im para 15 vitesh, që kaloi për tej kufis të ekranit televiziv, prej ku njerëzit më shumë se njësë që ndodhi atëherë ndodhi edhe kësaj radhe dhe gjithsesi jam i lumtur që isha pjesë. Por atëherë ti ishe një ndër faktorët, mos themi faktori kryesor që u bë ai Big Brother aq i famshëm. Kështu që mund të jetë edhe një çik kështu, gjendje shoku që ti kupton që në këtë Big Brother ti kalon pak më në hije. Edhe kjo, janë shumë gjëra unë aty brenda e pash se çfarë do të thotë të luash vetëm, se do s'do unë në eksperiencën time rën e parë nuk isha vetëm. Dhe në erën e parë isha edhe
më i vogël, do të thonë më i lirë mendërisht, nuk i mendoja gjërat kaq gjatë, e shijoja në një mënyrë tjetër. Kësaj radhe kërkoja më shumë nga vetja ime në një format që unë e kisha kohë që nuk e ndjeja motivin. Por gjithsesi jam prapë lumtur, jam u kënaqja. Tek treshi? Tek treshi varet. Varet. Shiko, tani. Tani nuk them më jo, sepse... Jo, pra, do të pyesja, Bjordi, e mendon më që të futesh në shpinë e Big Brother? Se ti, me Luizin, jo. Jo, e bëta. Se ti, nuk... Tani do ishte shumë e sforcuar. E kupton se rikthimi kishte një sens, ajde se nuk e priste njëri. Të futem për tani të nuk do të bëja statuse që do të çaja, nuk do të mbështesja më, po të shikoja ja, prapa aty brenda. Jo, besoj që jo. Besoj që jo. Vetëm një shifër shumë të lartë. Jo, më shaq. Ah, mirë, një shifër shumë të lartë. Nuk paguon njëri, gjithsesi janë kot këto. Të gënjej se ata i paguajnë, ty s't paguajnë. Apo gënjejnë ata që thonë që paguajnë. Se di, unë nuk flas. A më ti nuk plet, ti ke qenë aty brenda 24, 24 tani kur futa aty brenda, prit njerëz, se ishim këtu. Se kam aq shumë pyetje në kokë, nuk e di. Hajde, hajde. U duk se aty brenda Luizin nuk e kishe qef. Jo, pse? Pasa kur pet dronat, ndryshove, po. Unë nga ato, jam. Jo. Nuk e kisha qef. Jo, unë futa me një ide që Luizi ishte një personaj që unë më bezdiste, në sensin ishte shumë agresiv, dy javë të para po flas, ai kishte një mënyrë, ishte shumë prezent, ulëriste, fliste shumë, nuk e di, kishte zgjedhur një taktik që mua më nuk po puthej me karakterin tim. Dhe futa me këtë iden, nuk e kisha asnjë natë as qef, se thjesht e dija që do ishte një person që ka një karakter të kundërshtuar me tim. Si të thash, kur u futa unë, ai u rikthy nga spitali edhe ishte totalisht i humbur, do të thonë se kuptuar gjën që kishte bërë edhe nuk kishte shanse ta kishte inat. Unë që vija nga jashtë. Atë tjerët ishim mbush me Luizin, do të thonë me gjithë bombat e Luizit. Por unë kisha asgjë edhe shifja vetëm një person që ishte me vërtet shumë i thyer, ishte komplet i rrënuar ato ditë. Dhe gjithë kjo bezdia që mund të kisha nga ai u zhduk sepse ai nuk ishte më aq i bezdisshëm, do të thonë javën e parë ishte shumë i qet. Do faktin që zgjohesha i pari, po, dhe pinim kafe bashkë. Ai vinte pas 2 orësh. Edhe pinim kafe bashkë, u lidhëm. Unë nuk e kisha qef, edhe ja thoja gjithmonë kur ai bonte Luizin, do të thonë kur kalonte masat, kur bonte gjëra që për mua ishin të tepruara, unë ja thoja gjithmonë. Dhe... Jeni takuar tani jashtë? Jo, kemi folur, kemi shkuar mbi numrat, po unë sa po marrova xhirimet, ai besoi është një bot tjetër, kështu që nuk patëm mundësi. Do e merri Luizin për një rol në një nga filmat e tu? Qose ka qef, po. Pse jo? Meqense po flitet që ai. Po flitet. Që ai nis xhirimet e një seriali shumë shpejt. Seriali? Po. Okej. Okay. Unë dija një film. Është serial me disa seri. Apo, ku ka disa seri që e serial. Shqe që dhe di më shpeshe të marrë vesh që bërë. Shqe që ke konkurencë të fort. Ska ma si konkurencë. Ndërko, kur futa të brënda, fej që je në një lidhje njohje. E ke thënë vetë me gojën të ndër në Big Brother. Që kur isha të brënda, dollën ca lajme për një macet të përbashkët, për një shtëpi të përbashkët, për një mundësi lidhje me kolegën të ndër Analikën, dhe së fundmi, kolegët tuaj në anë të postimeve në një kërcim që ju keni bërë, po. Duket se konfirmuan këtë lidhje. Me qënë se të kam këtu dhe me qënë se unë nuk merë me thashe theme, se jam marë kur në jetën ti. Jo, që ne. Dhe gjithë mund duha ti konfirmoj. Këtë drejtuar thjeshtë revistat më gossip që ka patur në njërë tjera. Ti e di shumë ishë, nuk jam marë me thashe theme, Bjordi. Jo, po i ndorë gjithë ato që di për ty, kështu që... Që prapë janë gjysma. Jo, janë të plota, po mos t'i hymë këtë mua beti. Ti ke në dorë vetën tënde të arme të... E kuptoni pëse vi këtu edhe nuk vi të kemisione të tjera, sepse më kërcënon. I di shumë gjëra. I di shumë gjëra këtë djali, kështu që më mirëthuaj ato që t'leve disin tani, që do marrësh më qafë vetën dhe njërës të tjerë. Kërceva me Analikën edhe nuk u pendova iqë. E bërë. Po pse kërceve me Anën edhe kërceve me Megin? Edhe me Megin, kërceva. Po pse njerëzit të uruan tek kërcimi me Anën dhe nuk tanë urime të kërcimi me Megin. Po ja, pra, sepse njerëzit e din që... se qëfar duhet që të përflitesh.
Njerëzit e din që... Çfarë duhet bësh? Postimi jot ketë më shumë share. Aha, është thjesht një strategji marketingu për, për serialin? Ti, po, ti ke një orë që i rotullohesh. Edhe ato e din këtë që. Në vërtet, është vetëm një strategji marketingu për të qenë qendër vëmendjes? Nuk e di. Mund tjetë. Pse e në siklet, Bjordi? Se më farë në siklet. Vazhdojmë pyetja tjetër. Po, ajo vajza me cilën ishe i lidhur kur u futën Big Brother, ku është? Që the jam në një lidhje. Thash, çfarë thash aty brenda? U futa, thash, kam një lidhje. Okej, po i pranoj që mos merremi jo do lidhet Bjordi, do lidhet Bjordi, do bëj një histori. Thash, e bëna qartë, kam dikë, por un kur më do bëj publike një lidhje time personale. Po mirë, okay, shiko, unë të kuptoj, sepse ti ke qenë në qendër të vëmendjes, po, bën sens, po. Por në momentin që je personazh publik, po, prap, qëndron, nuk... Ti nuk mund të mos të bësh publike një... Sam që personazhi publik jam unë. Isha. Tani jam thjesht një regjisor modest që ndo njerë. Ah, shku, tani shkon futet Big Brother dhe thot isha dhe jam vetëm një regjisor modest. Ti e ketë pash mangsh me këtë pjesën, kështu që... Petë bërë shpek, ti thjesht po pret që të... që lidhja jote me anën të konsolidohet, që ta pranosh. Jo, është një çështje principi. Nuk dua as të konfirmoj, as të... Mosh. Mohoj. Je supersticioz? Jam thjesht një djalë i bindur që kam marrë këtë vendim para disa vitesh, që disa gjëra do t'i ndaj e disa gjëra nuk i ndaj dot. Po mirë, në një moment për shembull tani po flas. Tani është bërë çesharake sepse është tani është me vërtet është thjesht çështje principi me vërtet sepse e kemi marrë veç gjitha fuqi që i lidhën me anë, po thjesht nuk do ta pranoj. Është betuar, ku i betuam? Kish Laçit? Po. E shikon që nuk do e pranoj. Kështu që e pranoj unë për Bjordin. Po, ja, pranoj që atë dushë unë s'pranoj asë i gjo. Bjordi konfirmon lidhje ja, ti. Ja, konfirmon. Ana asë është pyrë gjithesi. Apo jo? Ana është një nga aktore më të mira që kam patur ndonjëherë. Po si njeri, që atë përqenë më shumë të Ana? Ka një zemër shumë të madhe. Ka dhe shumë humor. Ka dhe shumë humor, mua nuk është që më bënë shumë i qesh, po hajtë mua, kështu thonë njerëzi. Pse? Ua! Po ti je një çik shumë më këmë tok, më i qetë, ajo... Jam, tësht... Më europianu me humor, ajo shumë. Ti si kristi ti, ju të dy, europianët, shqiptarët që nga solët Europën në Big Brother. Pika ja. Ju. Nese, e lëm dhe këtë të ka ardhur ora biologjike për të bërë baba. Ka ardhëm ka ik. Ka ardhëm ka ik. E ndjen? Jo, e ndjej, pse jo. Do më thënë, ndjej kam vite që di që do të trashgohem një ditë. Thuat, shumë po. Po, do më pëlqente, do më pëlqente. Do më pëlqente edhe të isha gati, do më thënë, ta bëj me në një moment ku i kam gjërat për Terezi. Mendon që i ke gjërat? Akoma. Po duhet edhe një sezon të tretë të serialit. Çfarë do dohet të ndryshojë në jetën tënde? Çfarë do dohet përmirësimi? Jo, nuk është çështë përmirësimi sepse unë e shoh veten gjithmonë në përmirësime sipër çdo ditë. Më pëlqen të shoh vetën kështu në këtë aspekt. Por është çështje teknike. Dua një me që jam një shpirt shumë i lirë, pa bazë, jam një person që mund të jetoj kështu vetëm në kushte ekstreme, në sensin që duhet bëhem gati që të kem disa njerëz. Po, një shtëpi, nuk e di, një rutinë pak po. Më normale. Më normale. Më për babaj. Po. Dhe për burri, dhe për familjarë. Nuk do ta kem kurrë, sepse një rutinë tamam ashtu, por ti afrohem. Të qetësohem pak. Po. Shiko, në momentin që ke një partner artiste, të kupton më mirë kam përshtypjen. Po, unë se kam, kështu që. E imja është ekonomiste. Tashu nuk po hojë së mojë. Në serial. Jo, për me unë folja këshu në parim. Ti, para shumë vite shkurë futa në Big Brother, kam përshtypjen që ajo që ti dëshiroje dhe ndëroje është kjo që ti ke tani. Po. Mund të themi që e ke realizuar? Mendoj që kulmin e karrierës time, kulmi i karrierës time do vi pas 50-ave ose 60. Mendoj që atëherë do jem kaq i përgatitur dhe kaq i mirë për të bërë një regji që unë e quaj të realizuar. Kështu që deri atëherë unë si të thashë e shoh veten
në ecje dhe në rritje të vazhdueshme. Nëse do e shifja vetëm të realizuar sot, atëherë do kisha më stimul për të vazhduar. Ku shikon tregun në Shqipëri? Bën ti analiza? Bën kritika? Bëj, për çdo. Se tregu në Shqipëri është është treg dhe s'është treg. Pse? Po për të qenë treg duhet të prodhosh diçka që ka një vlerë, ta shesësh, edhe të marrësh përfitime, edhe me ato përfitime të investosh në një gjë tjetër, edhe pastaj krijohet një treg. Këtu tregu është pak hibrid, nuk di si ta shpjegoj, nuk ne krijojmë, prodhojmë, por jo gjithmonë marrim mrapsh. Dhe ka nevojë të prodhohet shumë më shumë që të quhet treg. Kemi nevojë gjithë punojmë më shumë dhe krijojmë konkurrencë, krijojmë diversitet, krijojmë. Po pse është kjo vështirësia? Pse për shembull tregu muzikor është shumë i ngarkuar, i ngarkuar ndërsa ai kinematografik vazhdon ende të eci me ritme të vogla. Kushton shumë. Një këngë është prodhohet me pak lek, në thonjza, edhe marketohet shumë kollaj. Kurse një serial të duhen 300.000 euro me prodhu dhe 100.000 me promovu. Është, ne punojmë si në Hollywood, do më thonë teknikisht atë që bëjmë nuk ka ndryshim në anë teknike. Dhe ajo që merrni brash. Por nuk ke atë fuqi blerëse për ta shpërblyer atë punën që ke bërë, shqo. Do ketë skena hot, seriali hot këtë sezon të ri? Kam frikë se kësaj radhe kemi egzageru pak. Me vërte? Ke sezoni pak në kosha, sepse aktorët e mi me zi pusheshim i njëri tjetrin. Tani u lë shumë farë, e? Nuk e di. Unë nuk dhe t'ja këshilloj mami tim t'a shofi. Por bukur, bukur. Ana puthet me njëri? Po. Puthet Ana me dikë atë? Po. Me kë? Edhe i njës gjoni. Po mi më prit, po prit më burse, jam unë gazetarja. E ju një da vokshë, edhe Megi po jani. Puthen të gjitha? Gjithë puthen. Na me u bëka, po Ana me kë puthet? Në film? Nuk ta zbuloj. A më po një që të jemi kurios? Po... Se ka lidhje me historinë. Po jashtë filmit? Asto nuk mi zbulon në regu, Bjordi. Kytë anën. Ja, të shofim se që... Qo se si dhe shmirë, se këshu si e kemi së... Më mirë se kaqë. Bjordi, faleminderit shumë që ishe në natë me Aulonën. Nuk e di pse ishe në siklet. Fare, unë jam gjithmonë siklet, që ta dini. Jam gjithmonë siklet kur më ftojnë. Me ty, me që të kam shumë gjanë, edhe realisht kemi gjitha të vite që njifemi. Që punë të di sekrete ty, po e di. Po, është disi edhe e vërtet kje gjithë sekreteve. Por, jo, doja thoja që jam gjithmonë siklet në gjithdo studio. Se është një gjithë që nuk e bëj shumë. Kur flasë për produktin, po. E shef që jam i lirëshëm. Po, më i lirëshëm. Se, kur flasë për vetën ti, në? Po, s'ka problem, se ne ato që donim të merë një mimorën, pa qka se ti nuk i konfirmove, kështu që të urojë shumë suksese edhe me zi po presin të ata shikojmë serialin hot në shtator, tetor, në vjesh, nuk akoma një datë. Kështu që do shihem i sërisht në Big Brother 3. Ej! Ka publicitet dhe këtemi pas pak. Ta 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 ta